Emisioni me zemër të hapur i gazetares dhe autores Evis Ameti ka marrë në intervistë Sanie Tugën të ëmën e Blerina Metës, bashkëshortës së Pëllum Metës që u vra dhe u gropos nga fëmijet në kasollën e Baktive pranë banesës. E ëma e Blerina Metës tha se bija i ka shkuar në shtëpi, por nuk i ka treguar asgjë në lidhje me krimin. Ajo ka hedhur dyshime se krimin e kanë kryer fëmijet e së bijës në gjangxhetësi e sipër. Zonos me tra mirave që katë, për asgjë, ai kishte si e veç me raf. E ne gruz, ma të kishte për gjuhë. E kishit parë ndonjëherë me shenja Blerinën në trup? Në trup, ja, pa ne këni ka fitera, kështu se nuk zblodhe ne jemi me na. U fëmijët, niprit dhe mbesat e tua, a thoshin ndonjëherë se dhunoheshin nga babaj? Po, a i në rap mamën, ma të gota. E në rap mamën, se do të asgota, ja. Fillon të rejtë të më smeta, ashtë në kalamajt. Ma të gjak të zetë, e ma të si e shef, si e shofin plomin, e si shef plomin ata, ata do të kenë bra. Po, e kanë bra. Sanie Tuga ka rrëfyer gjithashtu ngjarjen e rënd të disa viteve më parë kur vrau vjerën, ngjarje e cila sipas saj ka ndodhur aksidentalisht. Për krimin Sanie Tuga bëri 7 vjet burg dhe bashkëshorti e fali. Unë nuk kam qëllu kundrejt vjerës, po ajo ka qëllu, se unë këtë dritarja kisha pështet qivte në kështu. Se jo më përshpaj, kështu, të shtaj, të shkrep më përshpaj. Se pikrish, zupi plumbi vjerën? Po, ka qëllu e të hetë, ku të shtit, ku të një të shtit. Aja e të rapret, së më ka mundë, që kur të kështë shkrep unë, po, aja ka qëllu të hetë. E moshuara në gjendje të rënduar, po hoj se dhunohet nga bashkëshorti i saj. Unë nuk ka ditas. Keni në një shqecim që ju shqecon juve? Po. Ju kërcunon dikush? Dikush, po burri. Bashkëshorti? Po. Është i dhunshëm? I dhunshëm, sikur ka lujt me në, sikur është për ta që me vizitu i herë. Po pse, si si dhe dhunshëm? A i si dhe si që men. Ju dhunon? Më dhunon. Më dhunon, përse më dhunon.